Kanë fund të lashët për këngëtarin, noizin i ndjegin edhe dy lokalet të tjera dhe makinën e nënës. Duket se për këngëtarin e njohur noizin nuk kanë fund të lashët, mësohet që edhe të lokali që u shkrumbua një ditë më parë për noizit i kanë ndjegur edhe dy bizneset e tjera lokale, të cilat ende nuk ka informacione zyrtare nga ana e policisë në lidhje me këtë ngjarje. Uniformat blu njoftuan dje për djegjen e një biznesi të reperit të minjor në Durrës, ku shkaktuan dëme materiale, aq më tepër kur sa po ishte hapur sezoni veror dhe tani më Durrës është më i frekuentuar se kur, por nuk mbetet me kaq pasi pretendohet se reperi i ka pësuar dëme kolosale me shkrumbimin edhe të dy aktiviteteve të tjera. Burime nga indeksi online se pari bën me dije se sot janë bërë shkrumbehi edhe dy lokalet e tjera, për kështu edhe makina e nënës e noizit është djegur. Dje u raportua se në orët e para të mëngjesit u sinjalizua për flak zjarri në lokalin e babait të reperit Tregjet Srajku, i njohur me emrin artistik Noizi. Lokali ndodhet në lagjin 1 të qytetit bregdetar të Durrësit dhe është në pronësi të bashkim Rajkut. Sipas të njëjtave burime, dyshohet se shkak për rënjën e zjarrit është bërë një shkëndijë elektrike. Policia njoftoi se si pasojë e zjarrit ka vetëm dëme materiale në pjesën e brendshme të lokalit, pasi zjarri ra në orët e vona të natës kur nuk ishte askush tjetër përveç rojes. Ndërko fakti që sot ka pasur sëri zjarë në bizneset e veta, lindë ndushime se ngjarja tani më është i qëllimshme. Kujtojmë se muaj më para tiru vendos tretole edhe në lokalin bus plajit të Durrësit, teksa saj kohë a i ala të gjithë përgjësin reperit Klevio, me të cilin sa po kishin pasur një përplasje fizike në Durrës. Mirë po kjo i fundit i mohoj akuza dhe duhet se gjërat janë sheshuar. Nuk dihet se me këmp mund të ketë përplasje tjetër Noizin, por uniformat e policisë kanë thënë se janë në përfundim të çështjes.